Përshëndetje klasa e 4-t. Ja ku rikthyem me temën e re që do të marrim për sot. Në fakt, përpara se të futemi te kapitulli i ri, që do të jetë për periudhën e 3-të të këtij viti, do doja që të bënim një përsëritje të fundit për sa i përket programit Paint dhe do t'ju dërgoj edhe një material që ju do ta plotësoni. Në fakt, ju e keni tek libri juaj në faqen 54 dhe 55. Do të kemi këtë testimin e periudhës së 3-të. Tani, ajo që duat të keni parasysh është që ky lloj testimi do të bëhet për vlerësim të testimit të 3 mujorit dhe do t'i plotësoni, do t'i bëni një foto dhe do të ma dërgoni të plotësuar faqen 54 dhe 55. Ajo që do të punojmë më shumë sot do të jetë në faqen 52 dhe 53. Do t'ju tregoj pak se si mund të hapim një foto, si mund ta punojmë në Paint, edhe si mund ta marrim kopi dhe ta vendosim diku tjetër. Kështu që përpara se të fillojmë tek pjesa e re që do të kemi, ajo që dua t'ju tregoj më shumë është që pak a shumë tema do të jetë kjo që programi Paint edhe për testimin e periudhës. Temat dhe çfarë dua të arrini deri në fund të kësaj ore është që ju të shpjegoni shumë mirë opsionet e programit Paint. Do të demonstroni me vizatimin objekteve të ndryshme në këtë program që ju e keni demonstruar edhe më përpara. Dhe patjetër që do të punojmë edhe ushtrimet për testimin e periudhës së dytë në libër, që është faqja 54 dhe 55. Atëherë, ne e dimë shumë mirë që ky është programi Paint, është në pjesën e parë ne kemi menun kryesore, ju mund ta shikoni edhe tek faqja juaj ose tek programi juaj që keni në shtëpi. Kemi thënë që kjo këtu është kanavac. Dhe pa tjetër që këto janë ngjyrat që ne mund të zgjedhim edhe mund të punojmë, janë forma të ndryshme në të cilën ne mund të formojmë qoftë forma gjeometrike, qoftë shtëpi, qoftë opsione të tjera. Select që është mërsi shumë e rëndësishme në pjesën e objekteve që ne duam të zgjedhim. Gjithashtu dhe paste që në momentin që ne kemi marrë një fjalë apo një figurë, patjetër që ne mund ta bëjmë paste këto. Një demonstrim goxha i mirë do të ishte edhe në programin Paint Real, ku ne mund të vizatojmë ose të bëjmë forma të tjera apo të japim një ngjyrë tjetër Paintit. Pra nëse unë thjesht zgjedh kovën edhe marr një ngjyrë, atëherë gjithë kanavaca ime do të më bëhet me këtë ngjyrë apo situata të tjera. Pra nëse unë do të shkruaj e zën diçka, tik. Shikoj që është me ngjyrë të kuqe, kështu që nuk e dua ta kem me ngjyrë të kuqe, po zgjedh një ngjyrë tjetër që mund të jetë një ngjyrë gri, mund të jetë një ngjyrë e bardhë apo mund të jetë edhe një ngjyrë e zezë edhe në këtë lloj forme. Nëse dua ta hap më shumë apo ta rris numrin, mjafton që të shkoj tek Arial, mund ta bëj black, mund ta bëj një numër akoma më të madh edhe në këtë lloj forme do të kem të shkruar pjesën e fjalës që unë dëshiroj. Mund ta bëj italik në këtë rast apo mund ta bëj opak pjesën e sfondit apo të kanavacës, që që dua thjesht transparente në këtë rast. Është shumë e rëndësishme në momentin që ne shkruaj, që ju përpara se të bëni ndryshime, duhet të jeni me këtë pjesën e selektit. Në ndërkundër, pastaj ndryshimet, në momentin që ju dilni jashtë kanavacës ose jashtë selektit, pa tjetër që kjo do t'ju shtuket. Pra, mund të ndryshoni, apo mund të bëni çfarë të dëshironi në këtë rast. Kështu që tik, ne kemi thënë që është e barabart ose me teknologji e informacionit dhe komunikimit. Shikoj që kjo ka nevojë që të hapet teknologji dhe në këtë lloj forme unë mund ta bëj edhe më të vogël pjesën e shkrimit. Në këtë mënyrë do të kem mundësi që të shkruaj pothuajse të gjithë teknologji informacionit dhe komunikimit. Ajo që duaj është që ta mbani mend këtë fjalë për shkak sepse gjithë kohës kjo fjalë do t'ju shoqëroj. Pra mund të kemi pjesën ta ulim poshtë edhe këto të dyja mund t'i vendosim diku në mes të dyja. Pra kur shkoj tek home, unë mund të zgjedh ku duaj që t'i vendos apo ku duaj që ti ndryshoj këto. Pra, është edhe pjesa e views, që ose unë dua të qoj në mes, apo të qoj diku në anën tjetër, thjesht e ndryshoj edhe e qoj në mes në këtë lloj forme. Atëherë,
kthehem përsëri mbrapa. Kështu që pak a shumë kjo është se si ju mund të punoni, mund të shkruani gjëra të bukura, apo mund edhe të vizatoni, si që e kemi bërë edhe më përpara. Ajo që dua t'ju tregoj më shumë është se si mund ta marrë një foto nga interneti, për shembull një material që juve ju duhet, ta vendos në pjesën e Paintit dhe ta marr kopi, ta zbukuroj. Dhe si shumë do të marrim pak ushtrimin në faqen 1, që është ushtrimi 1 në faqen 52 tek libri, që janë komandat e lëvizjes. Kështu që do t'ju tregoj se si mund ta marrim nga interneti edhe ta sjellim direkt këtu. Ky është Drive-i, është një, si të thuash, platformë e Google-it, i cili ne na ndihmon për të mbajtur materiale të ndryshme. Po filloj me pjesën e parë, unë i kam bërë foto librit tuaj, edhe e kam ngarkuar këtu, duke qenë se interneti është një mjet jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm, dhe pasi e kam ngarkuar, është unë dua që ta punoj këtë pjesën, kështu që thjesht po i shkarkoj. Ne ndihem fare mirë që për të shkarkuar një material mjafton që të bëjmë download. Dhe shikojmë që materiali këtu është duke u shkarkuar, kështu që të presim edhe pak derisa të shkarkohet. Në momentin që do të shkarkoj, do ta klikoj një herë dhe do të më hapet një foto, sepse duke qenë se kjo është bërë në formën e fotos, atëherë do të jetë më e lehtë për të punuar, kështu që klikuam në të, dhe do të më hapet në formatin që unë i kam bërë foto, dhe në këtë rast formati është Windows Photo Viewer, dhe po t'i vini re, kjo nuk është drejt, pra unë nuk kam mundësi të punoj në të. Kështu që për të punuar në këtë foto, thjesht shkojmë tek Open, klikojmë Paint, dhe në momentin që klikojmë Paint, atëherë do të na hapet po kaq e madhe. Vini re që është e pamundur të punohet përsëri këtu, kështu që çfarë bëj? Shkoj tek pjesa e zoomit, dhe e zvogëloj. Në qoftë se unë nuk e dua ta kem në këtë lloj forme, dua që ta kem drejt. Atëherë shkoj tek rotate dhe çoj e rrotulloj në 90 gradë. Duke klikuar në 90 gradë do të vini re që gjithë kjo ma do të më bëhet drejt. E zvogëloj edhe pak në mënyrë që të kem mundësi për të punuar dhe vini pak re, ma më ka vajtë 12.5%, që unë nuk e dua të gjithë këtë foto, po dua vetëm pjesën asaj që dua të punoj, kështu që klikoj, dhe selektoj vetëm pjesën që unë dua të punoj të fotos. Kështu që e selektuam, klikoj me të djathën, e bëj copy, shkoj këtu sipër, përsëri, dhe hap një faqe të re të Paintit. Nuk e dua që të më sejvohet kjo për shkak sepse nuk më duhet gjithë ajo pjesë, kështu që klikoj, me të djathën për sëri, paste, dhe do të vini re që për sëri më ka vajtur pothuajse në të gjithë ekranin e ose kanavacën e Paintit. E zvogëloj dhe pak që të kemë mundësi për të punuar më shumë, dhe vini re që kjo është e kësaj forme. Tani, në faqen 54 ju keni ushtrimi ku thot gjej në tabelën e më poshtme të pak të në tre fjallë që lidhen me tre komanda. Jam i sigur që në shtëpi tuaja ju i keni gjetur, por me gjitha të ne do të bëjmë këtë pjesën e eksperimentit këtu. Unë po zgjedh një pjesë të lapsit ose të furçës që dua të zgjedh edhe po filloj. Atëherë gjë e parë që unë shikoj kam këtë select. Okej, select do të thotë që unë selektoj. Kam tjetrën paste që do të thotë pasi e kam bërë copy, mund ta rivendos përsëri. Regull, kam edhe copy, vin, ok, këthem, pakës më brapa këtu, dhe da marim të qartë këtu, copy, kështu që këto, unë po i rishkruaj për sëri, këtu, kështu që shkoj të kaja, klikoj, dhe shkruaj, selektoj, vini re që kjo është shumë e vogël për shkak sepse unë e kam arial dhe numrin e kam 8. Dua që ta rris përsëri këtë dhe çfarë bëj? E klikoj. Okej. E klikoj dhe do të shikoj që numri do të më rritet. Do të rritet numri, do të rritet edhe e dua black. Dhe dua që të çoj 20 për shembull. Okej. Selektoj. Pra jam këtu, në qoftë të se duaj që të kem edhe tjetër, shkoj për sëri të ka, shpejt e shpejt, dhe në këtë rast më ka vajtur automatikisht
Pra, copy, kopje, dhe rasti tjetër është vendos ose paste. Vendos. Pra, në këtë rast, ajo që unë kam bërë është që i kam shkruajtur të gjitha me paintin, pra, kam bërë detyrën time me paint. Dua ta marë përsëri këtë, shkoj këtu sipër, dhe ruaj për ta vendosur këtë foto pastaj diku tjetër. Kështu që do ta shikojmë që unë do ta vendos edhe tek pjesa e materialit që ju do të shikoni më vonë. Edhe kam po e shkruaj 1 2 3 për shembull dhe po e ruaj në desktop. Ja, pse dhe vi një re këtu sipër që mua do të më ndryshoj emri i kanavacës të i file-it që unë kam ruajtur në këtë rast. Do ta shikojmë që do ta vendosim pastaj tek pjesa e punës që ju do ta shikoni. Pra, e kam të ruajtur në këtë pjesën këtu, 1, 2, 3. Dua që ta çoj këtë tek PowerPoint-i që juve do t'ju vidhe me vete në shtëpi. Pra, unë kam të hapur një fajl PowerPoint-i dhe PowerPoint-i do të thot një prezantim. Pra, unë dua që t'jetë i hapur në këtë faqen këtu. Kështu që çfarë bëj, shkoj, e marë, copy, ose duke klikuar me të djathën, ose duke klikuar me të dyja gishtat CTRL-C, dhe në këtë lloj forme unë mund ta marë copy, dhe shkoj tek Paint-i, e ndua që të jetë këtu dhe bëj CTRL-V. Shikoni se çfarë do të më ndodhi. Ajo që ne po shikojmë është që kjo është hapur në një faqe të gjithë dhe unë nuk mundem dot që ta vendos. Kështu që çfarë bëj? Thjesht e tërheq derisa të kap pjesën e cepit. Në këtë lloj forme unë do ta ngushtoj dhe do ta zvogëloj të gjitha në mënyrë që të jetë më estetike dhe më e këndshme për syrin e njerëzit. Ose për ata që duan të shikojnë këtë, kështu që ja të kemi gjitha këndin, duke mbajtur njërin gisht e mbajt tek si të thuash mouse-in në të majt, jo në të djathtë, pra mbajt të majtën dhe e zvogëloj duke e tërhequr. Pra, duke ngushtuar, ajsa të mund të jetë e pëlqyeshme për pjesën e syrit, pra të jetë estetike, të jetë e këndshme. Kur unë e kap në këtë majën këtu, do të thotë që mua nuk më deformohet fotoja ose figura në këtë rast. Pra ajo kur ngushtohet, ngushtohet e gjitha në të njëjtën kohë, me të njëjtat parametra gjithandej, derisa unë të zvogëloj në parametrat që dëshiroj të zvogëlohet. Pra e çoj deri sipër dhe e zvogëloj aq sa unë duhet ta zvogëloj. Pra ja ku e kemi, e zvogëluam deri në përmasat që dëshirojmë. Të njëjtën gjë do të bëjmë edhe për figurën tjetër që do t'i vendosim këtu. Pra e shkarkojmë edhe në këtë lloj forme do të përdorim po të njëjtën mënyrë siç e bëmë edhe në rastin e parë. Pra do ta shkarkojmë, do ta klikojmë, do ta punojmë dhe do të marrim atë që ne na duhet për të punuar. Pra ja ku e kemi edhe faqen që ne do të kemi për detyrë shtëpie, nuk do të punojmë në faqen 53 për sa i përket të rejave, termave të rinj që ne kemi marrë, por do të punojmë vetëm të pjesën në fund, pra vizato figurën në krah të programit Paint, dhe si do ta vizatoje shpejt edhe një shtëpi tjetër si kjo brenda fletës së vizatimit. Nuk duaj që ta bëni në një fletë vizatimi, por duaj që ta bëni thjesht në programin Paint. Më po e shënoj këtu që ju ta keni si detyrë shtëpie, kështu që mjaftoj që të shkoj te ky text box. Pra, duke e marr dhe klikoj dhe do të shënoj këtu që detyra juaj do të jetë detyrë shtëpie. Shtëpie në këtë rast. Po e bëj pak më të madhe. Pak a shumë, të gjitha programet ka një gjë shumë të bukur që funksionojnë, po thuaj se njësoj si programi Word, por është, janë më të veçanta, janë edhe më varet se për çfarë mund të përdorim, për shumë PowerPoint-in ose presentation është për të bërë prezantime të ndryshme dhe në përgjithësi përdoret besim nga prindrit tuaj ose nga njerëz të cilët janë në punë. Qëse me kaq është pjesa që do doja që ju të bënit në shtëpi për sa i përket Paint-it. Dhe do të kemi dhe pjesën tjetër të testimit. Do t'ju tregoj pak që në faqen 54 dhe 55 ju do ta bëni si testim në shtëpinë tuaj. Edhe do të më dërgoni një foto. Ju thash edhe në fillim që kjo do të jetë edhe detyra juaj ose testi juaj për këtë periudhë, ndërsa këtë shtëpi do të ma dërgoni herës tjetër, pra të njëjtën që vjen. Rregull, kjo është për sa i përket pjesës së parë, do të kalojmë pak tek pjesa e dytë, tek interneti dhe kompjuteri, si përdoret.